Assalamu alaikum warahmatullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Sot po fillon Gjelsa Salana e Bangladeshit. Këtë herë, nga që nuk do të kem fjalim në ditën e fundit të gjelsës, për këtë arsye ata më shprehen dëshirë që në hutbe të them diçka në lidhje me gjelsën e tyre. Me bekimin e Zotit të Madhrishëm, xhamati i Bangladeshit është një xhamat shumë i sinqert. Edhe ky është një ndër ato vende ku ahmedianët kanë dhënë sakrifica edhe të jetës. 12 apo 13 dëshmor kanë rënë atje. Ahmedianët janë shtrënguar dhe vazhdojnë të shtrëngohen. Megjithatë, ata janë shumë të palëkundur mbi Islamin e vërtet dhe mbi besimin dhe mbi tek mbështetja ndaj Zotit të Madhrishëm. Allahu i Madhrishëm u ashtoft besimin dhe bindjen gjithnjë më shumë. Gjithashtu sot fillon Gjelsa Salana edhe në Sierra Leone. Dhe edhe atje ata kanë disa vështirësi për shkak të kushteve meteorologjike, po ashtu kanë shqetësime edhe nga ana e sigurisë. Duhet lutemi që Zoti i Madhrishëm e bekoft gjelsën në çdo aspekt edhe atje. Ne gjithmonë duhet ta kemi parasysh që qëllimi për të cilin zhvillohen këto gjelse, ne gjithmonë duhet ta kuptojmë shpirtin e atij qëllimi dhe më pas ta arrijmë atë. Në cilin do vend të zhvillohet gjelsa, qoftë në Bangladesh, qoftë në Sierra Leone ose në ndonjë vend tjetër të Afrikës apo diku tjetër. E cili është ai qëllimi? Është pikërisht ai të cilin na e ka treguar Hazrat Mesiu premtuar alayhi salatu wassalam në kohë të ndryshme, duke u referuar pikërisht Gjelses Salanës. Unë shpresoj që në hapjen e gjelses edhe në Bangladesh edhe në Sierra Leone, pjesëmarrësit duhet të kenë dëgjuar citatet e Hazrat Mesiu të premtuar alayhi salatu wassalam. Çdo ahmedian i botës gjithnjë duhet ta ketë parasysh këtë qëllim, sepse ky qëllim nuk shtrihet vetëm përgjatë 3 ditëve të gjelsës, por
përgjatë gjithë jetës së një muslimani ahmediani. Për këtë arsye, gjithnjë këto pra qëllimet që Mesihu premtuari sallallahu alaihi wasallam na ka treguar duhet i kemi parasysh. Mesihu premtuari sallallahu alaihi wasallam për shembull tha se njëri prej qëllimeve të xhelsës është që antarët e xhamatit të fitojnë, të përvetsojnë dëlirësi dhe takva. Tani ky qëllim padyshim se që nuk është një qëllim i përkohshëm, por është i përjetshëm. Po ashtu thot se ardhja e xhelsës duhet ju sjell të kuptuarit të vërtet të frikës ndaj Zotit. Edhe kjo është diçka e vazhdueshme, sepse do të thotë që ju duhet të keni një frikë ndaj Zotit, një frikë të tillë e cila thjesht të mos ju friksoj, të mos ju largoj nga Zoti, por të keni frikë nga mospëlqimi i të dashurit tuaj. Pastaj ardhja në xhelse, pjesëmarrja në xhelse dhe në këtë ambient shpirtërore duhet të krijojë butësi në zemrat tuaja. Duhet t'ju tërheq që ju të fitoni dashurinë ndaj Zotit përmes dashurisë ndaj njëri tjetrit. Dhe ju të keni vëllazëri midis njëri tjetrit, një vëllazëri të tillë që bota t'ju ketë lakmi, që sepse pikrisht shembuj të tillë do të tregojnë mësimet e Islamit të vërtet. Hazrat Mesihu premtuari sallallahu alaihi wasallam na tregoi edhe nevojën që ne pra antarët e xhamatit të tij të jenë të porulur edhe modest, ta largojnë arrogancën nga rrënjët dhe të përparojnë në aspektin shpirtëror edhe pastaj të përhapin mësimet e Islamit kudo që banojnë pra ahmedianët. Nëse ka kundërshtime, atëherë kundërshtimet nuk na i ndalin dot punët tona. Me urtësi ne gjithnjë në çdo vend duhet ta vijojmë tabligh, pra përhapjen e xhamatit, përhapjen e mesazhit. Sot kur Islami po njolloset në çdo vend, jo vetëm në vendet tjera, por edhe në vendet islamike ku muslimani është jetur për gjakun e muslimanit dhe veprat e muslimanëve janë pra gjenden larg Islamit të vërtet, në një situatë të tillë jemi ne ahmedianët të cilët duhet ja tregojmë botës mësimet e vërteta të Islamit. Dhe për këtë gjëja më e rëndësishme është që ne të kemi lidhje të fortë me Zotin e Madhrishëm, që ne të përulemi përpara Atij edhe të lutemi sa më shumë që Ai të na i bekoj punët to. Edhe më pas të japim edhe shembuj tan të sjelljes njerëzishme në mënyrë që bota të shikojë, të dëshmojë vetë që nëse ekziston diku shembuj të adhurimit, shembuj të lartë të adhurimit, ato ekzistojnë tek ahmedianët. Dhe nëse dëshironi të shikoni shembuj të lartë të përmbushjes së detyrimeve ndaj njerëzve, atëherë ato do të shikoni tek ahmedianët. Pra, këto xhelse nuk janë vetëm për 3 ditë që ahmedianët të mblidhen vetëm për këto kaq kohë edhe të mësojnë për fen dhe kaq. Jo. Madje këto xhelse zhvillohen që duke qëndruar në këtë atmosferë të jetë shpirtërore gjatë 3 ditëve, ju ta largoni ndryshkun e zemrës suaj nga ana e besimit. Padyshim jeni pra ahmedianët e Bangladeshit janë shumë të fortë dhe siç u thash, për këtë arsye ahmedianët e Bangladeshit kanë dhënë edhe jetën. Por Allahu i Madhrishëm dëshiron nga gjithë secili nga ne që ne të
krijojmë, pra të vendosim standarde të larta të veprave në këtë kohë të rivendosjes së Islamit për herë të dytë. Për shembull, në namazet e 5 vakteve ne duhet të jemi të përkushtuar ashtu siç na ka treguar Zoti i Madhrishëm. Ne ta krijojmë atë shpirtin e vërtet në namazet tona. Në lidhje me këtë, ju kam treguar gjerësisht në 2 hutbet e kaluara. Gjithashtu të përmbushni detyrimet që keni ndaj njëri tjetrit, pra detyrimet ndaj njerëzve, me sinqeritet të plot, siç ju tregova që njëri prej qëllimeve të gjelsës është që të arrini delirësi dhe takva. Në lidhje me takvan, Hazrat Mesihu i premtuar alayhi salatu wasalam në një vend thot: çfarë do të thot takva? Takva do të thot që të largohesh nga rrugët e imta të ligësisë. Dhe thot, mbani mend që mirësia nuk është që vetëm ka që një njeri të thot jam njeri i mirë sepse nuk i kam marr para dikujt, nuk kam rëmbyer askënd, nuk kam zhvatur askënd, nuk vjedh dhe nuk hedh shikim të keq dhe nuk bëj zina. Një mirësi e tillë tek një njohës i Zotit është qesharake. Kjo nuk është mirësi, kjo është shaka. Sepse ai nëse do t'i bënte këto ligësi, pra nëse do të vidhte, nëse do të zhvaste, nëse do të bënte këto gjëra, ai patjetër do të ndëshkohe. Ndërsa tek një njohës i Zotit, mirësia e vërtet është që ti shërbesh njerëzimit dhe në rrugën e Zotit të tregohesh plotësisht besnik dhe të jesh i gatshëm edhe për të dhënë jetën në rrugën e tij. Për këtë arsye Allahu thot: Inna Allaha ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun. Do me thënë, Allahu i madhërishëm është me ata që kanë takva dhe që janë mirëbërës. Pra, do të thotë që Allahu i madhërishëm është me ata që ruhen nga mëkatet dhe gjithashtu që bëjnë edhe mirësi. Mesihu premtuar alayhi salam thot që mbajini mend mirë që asgjë nuk ju sjell nëse vetëm ruheni nga ligësia, derisa ju nuk filloni të bëni edhe mirësi. Ka shumë njerëz në botë që asnjëherë nuk kanë bërë zina, pra kurvëri, që asnjëherë nuk kanë vjedhur, që asnjëherë nuk kanë rrëmbyer dikë, por prapë ata në rrugën e Zotit nuk kanë treguar dot ndonjë shembull të besnikërisë. Pra, ata këto krime nuk kanë bërë, por ama nuk kanë treguar as ndonjë shembull të besnikërisë në rrugën e Zotit. Ose nuk i kanë shërbyer njerëzimit, ose nuk kanë bërë ndonjë mirësi tjetër të tillë. Pra, thot, naiv do të jetë ai i cili duke i paraqitur këto gjëra të kujtoje se jam bërë një njeri i mirë, sepse këto janë ligësi, edhe duke u ruajtur nga ligësit, njeriu nuk mund të futet në evlijat. Thot Mesihu ibn Islam, njeriu sjellje keq dhe ose vjedhës, ose i pabes, ose ai që merr rishvet, ata që në këtë botë ndëshkohen në mënyra të ndryshme, dhe ai nuk vdes pa marrë ndëshkimin e këtyre veprave. Për këtë arsye, heqja dorë nga këto nuk quhet mirësi. Mesihu premtuar alayhi salam thot: takva është një nivel i ulët. Shembulli i saj është sikur të lash një enë sa më mirë që më pas të mbushesh atë enë me ushqime të shijshme. Tani, nëse do të lani një enë në mënyrë të pastër dhe nëse nuk e mbushni atë me ushqim,
a mund të ngopeni nga ajo en? Kurse si jo. Ajo en boshe nuk mund t'ju ngop derisa nuk do ta mbushni atë me ushqim. Në të njëjtën mënyrë duhet ta kuptoni dhe takvan. Çfarë është takva? Hazrat Mesihu premtoi Islam vijon që takva është vetëm ta pastrosh enën e nefsit amara. Nefsi amara do të thot nefsi të ndues, nxitës që e nxit njeriu për të bërë të këqija dhe pastaj e bën kokfor që të mos pendohet. Prandaj takva është ajo që e pastron nefsin amara. Edhe thot pastaj se mirësia është ushqimi. Pra pasi ta pastrosh enën, pasi të largohesh nga të këqijat, atëherë duhet ta mbushësh këtë enë me ushqime, dhe ato ushqime çfarë janë? Mirësi. Edhe ato mirësi janë përbohen nga detyrimet ndaj Allahut të Madhërisëm dhe ndaj robërve të Tij. Mesihu premtuar selam thot që mirësia është ai ushqim i cili ja jep forcën gjymtyrëve të njerëzit. Edhe kështu që pikërisht përmes mirësive ai do të forcohet dhe do të fuqizohet. Kështu që njeriu të gjitha ato fuqi që Zoti i Madhërisëm i ka dhënë duhet t'i shfrytëzojë për të bërë mirësi dhe duhet t'i shfrytëzojë për t'i përmbushur detyrimet ndaj Zotit dhe ndaj njerëzve. Në mënyrë që përmes atyre gjymtyrëve ai të realizojë mirësi dhe në këtë mënyrë të përparojë dhe të arrijë drejt Zotit. Kur do të realizohen këto vepra, këto gjëra, atëherë edhe niveli i takvas vetvetiu do të rritet, edhe vetvetiu njeriu do të gjejë afrimin me Zotin. Një gjë tjetër që është shumë e nevojshme për muslimanin e vërtet është adhurimi. Në lidhje me këtë, pra në lidhje me lutjen, se çka është lutja, çfarë mrekullish bën adhurimi dhe lutja, dhe se si duhet bërë lutja, cilat duhet të ishin mënyrat për ta kuptuar realitetin e lutjes, dhe përmes lutjes si arrihet afrimi me Zotin e Madhërisëm, dhe cili është roli i namazit në këtë mes. Duke treguar të gjitha këto, Hazrat Mesihu premtuar alayhi salatu wassalam në një vend thot: lutja është eliksiri që edhe një grusht dheu e shndron në shufër ari. Pra, këtë efekt duhet të ketë lutja juaj. Thot, lutja është ai ujë që i pastron të gjitha ndyrësitë e brendshme. Por cila është ajo lutje që bën këto gjëra? Thot, ajo lutje që ju shkrin shpirtin, ajo lutje që buron nga zemra juaj dhe që derdhet si ujë te pragu i Zotit të Madhërisëm e të vetëm. Pra, që shkon deri në shërbim të Zotit. Thot, ajo lutje edhe qëndron përpara Zotit të Madhërisëm, edhe bën ruku dhe bën edhe sejdë, edhe pikrisht hijet e kësaj lutjeje gjenden në namaz, të cilin ka mësuar Islami. Pra, Mesihu premtuar Islam thot se lutja kur del nga zemra, ajo shqetësohet kaq shumë sa që herë bëhet gjendet në qëndrim, herë në ruku e herë në sejdë, dhe forma e saj e jashtme është pikrisht është paraqitur pikrisht në namaz. Dhe thot, qëndrimi i shpirtit në namaz është që ai të tregohet i gatshëm për të planuar çdo vendim nga Zoti i Madhërisëm. Dhe bërja e rukus nga ana e shpirtit është që shpirti të shkëputh të gjitha lidhjet e kësaj bote dhe dashuritë e kësaj bote dhe të anoje tek dashuria ndaj Zotit. Dhe sejdja e tij është që ai e harron tërësisht edhe vetveten dhe e asgjëson vetveten.
Pra nuk mbetet njeriu as pak. Edhe gjithçka bëhet, njeriu i gjithi bëhet i Zotit. Thot namazi i tillë e bashkon njeriu me Zotin e Madhërisëm. Njerëzit thonë se kemi falur shumë namaze dhe nuk kemi gjetur Zotin, ata duhet të falin këtë namaz. Dhe Islami, Mesiu premtuar Islam vijon, Islami ka paraqitur këtë namaz, në namazin e përditshëm. Dhe namazi duhet bëhet edhe në formën fizike, por edhe në formën shpirtërore, sepse Zoti i Madhërisëm ka krijuar njeriu me trup e me shpirt, dhe të dy ndikojnë tek njëri tjetri. Kur ju jeni të gëzuar, gëzimi juaj ndikon edhe në trup edhe në shpirt. Kur fytyra juaj buzëqesh, edhe shpirti juaj fillon të buzëqesh. Madje njeriu nganjëherë vetiu fillon të qesh. Në të njëjtën mënyrë janë edhe hidhurimet. Po ashtu kur trupi pranon ndonjë erë të freskët, edhe shpirti freskohet. Kështu që kur trupi do të bëj veprime përpara Zotit, atëherë edhe shpirti gjen mundësi që t'i bashkohet trupit në ato veprime. Dhe për këtë arsye është vendosur namazi, që namazi fizik ta ndihmojë namazin shpirtëror, që njeriu pra në të bëjë edhe qëndrimin shpirtëror, edhe rukun shpirtërore, edhe sejdën shpirtërore. Njeriu qan, njeriu dhe qesh, në të njëjtën mënyrë ai duhet të ketë ndjenja edhe në lidhje me Zotin e Madhërisëm. Pra thot shpirti të angazhohet, pra njeriu të angazhohet në qëndrimin shpirtëror dhe në sejdën shpirtërore. Por për këtë ai duhet të mundohet, ai duhet të përpiqet. Është e qartë që kur dy gjëra janë të lidhura me njëra tjetrën, atëherë kur marrim njërin, edhe tjetra do ta ndjek atë, e cila nga që është e lidhur me të paktën do të lëviz. Por nëse ne do të bëjmë vetëm veprime fizike, shpirti ynë nuk mund të na bashkohet në namazet tona. Derisa ne nuk bëjmë përpjekje që shpirti të bashkohet në ruku dhe në sejdë tona. Dhe kjo pjesëmarrje e shpirtit varet nga njohja ndaj Zotit, dhe njohja ndaj Zotit varet nga bekimi nga Zoti i Madhërisëm. Edhe në vazhdim Mesiu premtuar sallallahu alaihi wasallam thot që gjithçka bëhet me bekimin e Zotit, por thot edhe për këtë bekim duhet të përuleni përpara Zotit. Dhe kur me bekimin e Zotit do të arrini njohjen, atëherë do të arrini ta falni namazin e vërtet. Dhe atëherë dhe për këtë juve ju duhet të mundoheni shumë. Kur do ta bëni përpjekjen, atëherë do të arrini edhe qëllimin e jetës suaj. Takva dhe adhurimet e vërteta përsosen atëherë, siç ju kam treguar edhe në një citat tjetër, që ka dy gjëra, detyrimet ndaj Zotit dhe detyrimet ndaj robërve të Zotit. Dhe këto takva përsoset atëherë, edhe adhurimet përsosen atëherë kur do të përmbushen edhe detyrimet ndaj njerëzve. Në lidhje me këtë, Hazrat Mesiu premtuar selam thot: e vërteta është që gjëja më e vështirë dhe udhkryqi më i vështirë është pikërisht përmbushja e detyrimeve ndaj njerëzve. Njerëzit falin namazet, vijnë shpesh në xhami, japin edhe kontributet financiare, nganjëherë japin edhe jetën, por në disa momente ata nuk arrin të përmbushin detyrimet njerëzve. Dhe thot prandaj Mesiu premtuar selam që pikërisht kjo është një fazë shumë e vështirë, sepse njeriu shpesh
ka marrëdhënie me njerëzit e tjerë dhe për këtë arsye në çdo çast ai gjendet në sprov. Dhe për këtë arsye ai duhet të jetë shumë i kujdesshëm. Thot, besimi im është që nuk duhet të shtrëngojë as armikun më shumë se sa duhet. Dhe disa njerëz mendojnë që armiq duhet për armiq duhet të përpiqesh të shkatërrosh, duhet të bësh çdo gjë për edhe të lejueshme edhe të palejueshme për të shkatruar ata. Pastaj është e lejuar ti shpifësh ata, ti përgojosh dhe ti nxitësh të tjerët kundër atyre. Tani mendoni vetë që armiqësi të zakonshme sa shumë fëmijë të tjerë do t'i pjellin. Pra çdo ligësi pjell një ligësi tjetër. Kur ligësitë të tilla do të pjellin fëmijët e tyre, si do të jetë gjendja? Mesihut e Islam thot, prandaj sinqerisht ju them të vërtetën, askënd mos e kujtoni armik tuajin personal. Dhe hiqni dorë nga armiqësia, nëse ju jeni me Zotin e Madhrishëm, dhe nëse e gjithë bota është bërë armike juaj, atëherë ai ka mundësi, Zoti ka mundësi që t'ju sjell në shërbimin tuaj dhe armikun tuaj. Por nëse ju keni shkëputur lidhjen me Zotin dhe nëse mospëlqimi i tij është bërë sjellja juaj, atëherë nuk ka armik më të madh se sa Zoti i Madhrishëm për ju. Njeriu mund të shpëtojë nga armiqësia e Zotit. Njeriu mund të shpëtojë nga armiqësia e njerëzve, por nuk mund të shpëtojë nga armiqësia e Zotit, edhe sikur e gjithë bota të përpiqet ta shpëtojë atë. Prandaj, mënyra juaj jetës duhet të jetë ajo e profetëve. Profetët asnjëherë nuk kanë pasur armiq personal. Mbani mend që njeriu nderohet tek Zoti atëherë kur ai nuk ka asnjë armik personal. Po, ai mund të ketë armiq për shkak të nderit të Allahut dhe nderit të dërguarit të tij. Pra, kur lind çështja e nderit të dërguarit të Allahut apo të Zotit, atëherë mund të kesh armiqësi. Pra, kjo do të thotë që ai që është armik me Zotin dhe me të dërguarin, atë mund ta kesh armik edhe ti. Edhe pastaj e sqaron Mesihut premtues sallallahu alajhi wasallam, mirë po kjo armiqësi nuk do të thotë që ju të shpifni ndaj atij armiku dhe të bëni plane për ta shqetësuar atë. Jo. Detyra juaj është që ju të ndaheni nga ai armik dhe t'ia lini çështjen Zotit të Madhrishëm dhe nëse mundet lutuni për përmirësimin e tij. Pra, lutuni për përmirësimin e armikut dhe vetë mos nisni ndonjë grindje nga ana juaj me të. Këto janë çështje që kanë të bëjnë me pastrimin e nefsit. Thuhet duke treguar një ngjarje të Hazrat Aliut radhiyallahu anhu, thot që një herë Hazrat Aliu radhiyallahu anhu duke luftuar vetëm për hir të Zotit me një njeri, arriti ta mundte edhe e mposhti dhe ishte ulur mbi krahërorin e tij. Ndërkohë armiku me një herë e pështyi në fytyrë dhe Hazrat Aliu e lëshoi duke kujtuar, duke i thënë se deri më tani un luftoja me ty për hir të Zotit, por tani që ke pështyer në fytyrën time, atëherë edhe nefsi im po merr pjesë në këtë luftë dhe për këtë arsye nuk dëshiroj që të vras për shkak të nefsit tim. Pra, kjo do të thotë që ai armikun e nefsit nuk e ka quajtur armik. Kjo duhet të jetë shprehia e Ahmedianëve, Mesihut premtues Islam thot. Nëse për hatrin tuaj ose për interesat tuaja do të shqetësoni dikë, nuk ka gjë më të madhe se sa kjo për ta tërhequr mospëlqimin e Zotit. Pra,
edhe madje edhe me armiqt e Zotit, kujtojni ata si armiq, jepuni përgjigje sulmeve të tij, pra akuzave të tij, por asnjëherë nuk duhet të bëni dhunë ndaj tij. Allahu i madhrishëm gjithnjë na dhën përparim. Allahu i madhrishëm na bëf që të përparojmë në takva dhe në namazet tona. Zoti i madhrishëm na bëf që të kuptojmë imtësisht përgjegjësinë që kemi në detyrimet ndaj njerëzve. Çdo vepër jona qoftë e kësaj bote të jetë me qëllim që ne të përpiqemi maksimalisht dhe të përpiqemi me çdo kusht ta arrijmë pëlqimin e Zotit dhe kësaj të japim përparësi. Allahu na e mundsoft këtë gjë. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.